Kori Grek Harmonia ka sjell një koncert në këtë prag fund viti në qytetin e Korçës, me këngë bizantine deri tek ato tradicionale greke si dhe këngë shqiptare. Ky kor është i veçantë pasi një pjesë e artistëve të tij, veç atyre të diplomuar për muzikë, në profesion janë noter, avokat dhe funksionar të fushës së juridiksionit, dhe muzika është një pasion që buron nga shpirti i tyre. Korça është një qytet që ka traditë të madhe sa i takon kulturës dhe veçanërisht muzikës. Kemi bërë një punë të madhe për këtë koncert dhe ftesën e pranuam me kënaqësi. Në repertorin ton ka shumë këngë të ndryshme, ndërto janë ato të kompozitorëve më të shquar të Greqisë dhe sigurisht edhe një repertor klasik. Pjesë e këtij kori është dhe vajza e këngëtarit të njohur shqiptar Tonin Tërshana, e cila shprehej se ishte kënaqësi të performonte natë dhe. Për mua ishte tamam emocioni veçantë sepse erdha në vendin tim. Ndjehem këtu si në shtëpinë time. Dhe siç e thash më përpara, ishte një fjalë më shumë që unë të isha akoma më e përgjegjshme dhe të isha on shumë on në skenë. Unë gjithmonë emocionohem sa herë që përmendet emri babait tim, është vërtet nder. Artistët kanë performuar në qytetin e serenatave, në atë qytet që e ka duar trokitur gjithnjë muzikën e vendit shqinj. Vetë repertori korit me këngë për Krishtlindjen, për vitin e ri, me këngë nga shqiptare dhe tuaja, tregon më së miri se ardhashët korçarë jo vetëm që e pritën me kënaqësi, por ata dëshmojnë se kanë nevojë për aktivitete të tilla. Është një koncert dhe edhe me njerëz vërtet që kanë pasion, e kanë pasion këngën, kanë shpirtin e tyre që u këndon dhe mblidhen bashkërisht dhe mbajnë korin e qytetit Salonikut. Ky kor ka si synim që të rinj të mësojnë nga përvoja dhe kultura që trashëgohet edhe përmes muzikës.